Dollari do të forcohet sërish kundrejt monedave të tjera në muajt e ardhshëm me kërcënimin e rritjes të recesionit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kudo tjetër, duke qenë i qëndrueshëm në vitin 2023 përmes flukseve të sigurta, sipas strategëve të tregut të pyetur nga agjencia lajmeve Reuters. Në një kohë që pjesa më e madhe e tyre u shprehen se nuk ishte shumë hapësirë për rritje të mëtejshme të dollarit bazuar në politikën monetare. Kërcënimi i dobësisë ekonomike është më i thellë sesa pritet dhe shoqërohet nga presioni inflacionist. Në rënje mbi 5% në muajin nëntor, indeksi i dollarit pati performancën e tij më të keqe mujore që nga shtatori 2010, kryesisht nga pritshmëritë që Rezerva Federale e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të ngadalësojë ritmin e rritjes së normave të interesit dhe se një pushim i mundshëm është shumë pranë. Sondazhi Reuters nga 1 deri në 6 dhjetor me 66 strateg të këmbimit valutor sugjeroi se moneda e gjelbër do të tregtojë rreth niveleve aktuale një vit nga tani dhe do të mbajë fitimet e saj për afër 10% deri më tani këtë vit. Pothuajse 2/3 ose 33 nga 51 strategët që u përgjigjën një pyetje shtesë thanë se rreziku më i madh i dollarit gjatë muajit të ardhshëm ishte se ai do të shënonte kthes në vend që të binte më tej. Shumica e bankave të mëdha qendrore përfshir Fed pritet të përfundojnë fushatat e tyre shtrënguese në fillim të vitit 2023. Një shumicë dërmuese 80% ose 42 nga 51 të anketuar thanë se nuk ishte shumë hapësirë për rritjen e dollarit bazuar në politikën monetare. Pavarësisht tërheqjes së fundit të dollarit, monedat kryesore nuk pritet të rikuperojnë humbjet e tyre të vitit 2022 kundrejt dollarit deri të paktën në fund të vitit 2023. Euro me 10% rritje kundrejt dollarit që nga niveli i ulët rekordit të tij në shtator, por gjithsesi në rënje gati 8% këtë vit, pritet të humbas rreth 3% deri në fund të shkurtit 2023 për t'u tregtuar me 1.02 dollar. Jeni japonez, duke rënë gati 20% për vitin dhe që aktualisht tregtohet rreth 136.5 për dollar, pritet të ndryshojë rreth 139.17 për dollar gjatë 3 muajve të ardhshëm për të arritur 132.67 gjatë 12 muajve. Poundi duke u rritur me mbi 17% nga niveli i ulët rekord prej 1.032 dollarë është në shtator në mes të trazirave politike, parashikohet të humbas gati 5% për t'u tregtuar rreth 1.16 dollarë në 3 muajt e ardhshëm. Juani kinez, që ka fituar rreth 5% kur arriti rekordin e tij të ulët në nëntor për t'u tregtuar 97 për dollar, pritej të qëndrojë mbi atë nivel gjatë 6 muajve të ardhshëm.